Zotri Mirko, si që ndronë gjendja në komunën e Strugës me COVID-19? Tani, fillimi sigurisht është me interes të cekim që nga formimi i shtabit komunal të krizës, janë marë masa dhe hapat të cilat kanë dhënë, do më thënë, rezultatet e tyre. Ne fillimisht morëm një vendim që të dezinfektojmë të gjitha rrugët dhe rrugicat, jo vetëm në komunën e Strugës, por edhe në përvendbanimet rurale, bile edhe çdo, kur thomi rrugicë të vogla apo sokak, e kemi trajtuar jo njëherë, po jemi kthyer disa herë. Gjithashtu trajtuam institucionet, sidomos spitalet, shkollat dhe gjithsesi edhe pallatet, hyrjet dhe shkallet e pallateve, edhe pse ato janë kolektive dhe janë private, por mendojmë se kanë nevojë, se nuk mund ta bëjnë një gjë të tillë vetë ata. Vazhduam me masa për furnizim me maska, doreza dhe materiale tjera mbrojtëse dhe mandej çdo ditë gjatë takimit të shtabit komunal, duke sigurisht përkrahur edhe vendimet që i sillte shtabi qendror i nga qeveria. Ne përputheshim në ato situata, por sigurisht që kishim nevojë të shtojmë diçka vendore dhe ndaluam linjat e komunikacionit urban dhe rural, sepse edhe ashtu në një farë mënyrë nuk punojnë shkollat, nuk punojnë edhe shumë ndërmarrje, më thonë, punëtorë të administratës apo edhe privatët, kështu që i ndaluam në përgjithësi linjat e komunikacionit. Gjithashtu vendosëm të ndalojmë edhe tregjet e gjelbërta, sidomos në përvendbanimet rurale, ku atje bëhet pazar pagës në tjetër mënyrë. Në qytet nuk e mbyllëm krejtësisht, sepse nga vëzhgimi jonë, më pak njerëz kishte në tregun e gjelbërt se sa në për markete. Më te përbëheshin grumbu njerëzit në për dhe me radhë në për markete, edhe për prodhime të cilat i takojnë tregut e gjelbërt, dhe kështu që lam me një orar të shkurtuar tregun e gjelbërt, që mos u bëjmë dëm edhe vetë shitësve atje. Kështu që arritëm në një situatë të paktën edhe të bindim qytetarët me masat të cilët i preferojnë të gjithë, do më thënë i preferojnë edhe mjekët, epidemiologët, infektologët, preferojnë të gjithë profesionistët të mjekësisë, por gjithashtu po ndëgjojmë mjaft edhe nga shtetet evropiane dhe jashtë Evropës për situatat e krijuara dhe për mesazhet që vijnë apo këshillat që vijnë edhe nga ato vende, duke falë mediumeve të shkruara dhe elektronike. Për çdo natë apo ditë kemi emisione që i shohim edhe nga televizionet e Shqipërisë, edhe të Maqedonisë, edhe të Kosovës, edhe më gjërë të cilët japin mesazhe të ekspertëve, shqyrë zotit që edhe shqiptar kemi mjaft ekspert në gjithë botën. Brëm dhe gjojnim edhe në Harvard, ku ishte e punësuar një shqiptare, apo më stome edhe në shumë institute, ku edhe bëjnë edhe vakcinat. Kështu që në një farë mënyre nga gjithë këto masa, sidomos edhe nga masat që i ve qeveria, apo stabi qendror, për orë policore krijuan një rend në këtë drejtim dhe mendoj që njerëzit seriosisht po e
përkapin këtë, po i përkapin këto këshilla të përbashkët. Zotri Merko, labnishti është botra më e madhe e virusit në strukë. Si është gjendja atje? Tani për fat të keq, numrat e tregojnë një gjë të tillë, edhe pse banorët e Labunishtit janë të disiplinuar, e kanë kuptuar këtë situatë. Fakt se Labunisht është vend banim gurbeçarësh dhe pas kthimit të njerëzve që nga Italia apo dhe vende tjera të cilat ishin të prekur nga koronavirusi, në mënyrë shumë disiplinore, në fakt ata edhe u izoluan vetë, domethënë vetë në shtëpitë e tyre, sigurisht shumë prej tyre kanë shkruar edhe deklarata dhe në këtë mënyrë ata, domethënë në një farë mënyrë janë mbrojtur. Unë e thash edhe në një deklaratë të kaluar se ne thomi që në muajin mars erdhi koronavirusi në Maqedoni. Por sipas gjithë situatave, këtë duhet sigurisht që mirë të analizojmë, sipas rastit të Velesit, koronavirusi ka ardhur shumë më përpara, ka ardhur në muajin janar apo edhe në nga i fundi dhjetorit. Kështu që ne nuk e kemi ditur që njerëzit që kanë pas temperaturë, koll apo nuk e di çka tjetër, që kanë qenë të infektuar me COVID-19. Dhe kjo ka sjellë mandej pasoja, edhe në atë vend banim, edhe në vend banim e tjera, por që nga gjithë këto, fillimisht vatra ishte dibra, unë e përgëzoj kryetarin Duka për gjithat sakrificë dhe për suksesin që u arrit, që ja dyja mos ketë infektime të reja, por të ketë shërime dhe më pak viktima. Dhe një gjë të tillë edhe sot po bëhet, jo në atë mënyrë aq drastike, por me orët policore që janë vendosur, sidomos gjatë vikendeve edhe 24 orë, a edhe ditë të tjera nga ora 16 deri në 5 të mëngjesit, në një farë mënyre e tërë kjo gjë po respektohet dhe besoj që do të ketë rezultat. Në komunën tuaj ka edhe të vdekur nga COVID-19. Megjithatë është raportuar nga familjarët disa nga të vdekurit se ata kanë vdekur si pasojë smundjeve të tjera. Fakt që të gjithë janë me moshë të thyer, po kushtimisht, dhe të gjithë që edhe ne jemi në bisedë direkte me familjarët apo dhe njerëzit e atyre vendbanimeve, të gjithë flasim për personat të cilët në një farë mënyre kanë pasur sëmundje tjera kronike, si që mund të thomi kanë pasur diabet, kanë pasur tension të lartë, kanë pasur probleme e sistemin kardiovaskulare, kështu me radhë, unë nuk jam mjek, po citoj edhe i kemi mësuar këto ditë me gjitha këto terme edhe mjekësore edhe shkencore. Dhe të gjitha ato smundje kronike kanë bërë punën e vetë në këtë drejtim. Ka ndonjë rast që është detektuar që ka dalë që vdekja ka ardhur si pasojë COVID-19, ndërsa rezultatet kanë dhënë të kundërta? Po, ne duhet të besojmë mjekëve dhe mjekësisë. Të paktën në këtë kohë duhet të besojmë edhe nuk duhet tani të shpekulojmë për gjëra tjera. Thamë që atë që kanë nxjerrë të gjithë testimet është që kanë qenë me COVID-19, por nga ana tjetër kanë ndihmuar në situatat e krijuara edhe sëmundjet paraprake kronike që i kanë pas persona në fjalë. Kur jemi te ekipi mjekësor, si qëndron struga? Ka mjaftueshëm infektolog?
Tani ne nuk kemi pasur, pasi që Instituti Shëndetit Publik si qendër ka qenë në Ohër. Fillimisht jeni të informuar të gjithë që ata nuk kanë pas dëshirë, do thom, dhe nuk janë ngritur në përgjegjësitë e tyre t'i përkapin njerëzit e infektuar që kanë shkuar nga struga, për atë sigurisht do të mbajnë ata përgjegjësi dhe organet kompetente do të marrin masa, por nga ana tjetër, fal zëvendës ministrit Zotit Armand Arslani, zëvendës ministrit të shëndetësisë, në strugë tani ka ardhur një strugane epidemiologe, e cila, do më dhenë, është pajisur edhe me vend të caktuar për të mundur të bëj ekzaminime dhe kontrola pikërisht të personave të infektuar. Zotin Merko, dhe për fund, Struga është vend turistik dhe kryesisht bizneset e vogla mbaren nga lëvërdia që bëjnë gjatë kohës sezonit turistik. Edhe në kushte normale, jashtë këti sezoni, ata ballafaqohen me probleme. Si a del biznizi i vogël në këto situata? Pikërisht tani në këtë drejtim bizneset, sidomos në turizëm, po edhe të tjerët, kanë pësuar humbje. Shpresojmë që nuk do të zgjasin shumë, mendojmë që shumë më shpejt duhet të lirohen dhe të punojnë njerëzit, por sigurisht që nuk varet as nga shteti, as nga ne, varet nga vetë situata e krijuar. Sigurisht që do të jetë problematike kjo verë, edhe pse ka kohë, është prilli, është maji, është qershori, nëse mundemi që da kapim qershorin, korrikun dhe gushin do tjetë shumë mirë, por do t'jallem kohës që ta vërtetojmë, por ne po kemi probleme edhe me institucionet në tërsi. Njerëzit më janë larguar nga pagesat, edhe buxheti i komunës në këtë drejtim po t'kurret. Në të njëjtën kohë, sidomos buxhetet e ndërmarrjeve komunale publike, siç është për pastrimin e mbeturirave apo edhe furnizimin me ujë të pishëm, të dy ndërmarrjet janë në një situatë shumë të vështirë. Për muajin mars ne ndam nga buxheti i komunës 3 milion dinar që e financuam ndërmarrjen e pastrimit, sepse ajo është edhe gjëra më e vështirë nëse lire ata bëjnë greve dhe nuk dalin për të grumbulluar beturirat. Shumë hapur që pikërisht duhet ato ndërmarje të ndimohen, sepse janë egzistenciale, se nëse nuk pastrohet qyteti, mundet të përshpejtohet edhe virusi, por edhe smundet e tjera që njerëzit sakrifikojnë, pikërisht ata punëtorë sakrifikojnë, për të mbajtur higjienën e vendbanimeve. Letësh të kritikojmë, e pas situatën në Shkup, ne nuk në ndodhe një gjë e tillë, morëm masa në drejtim, por njerëzit dhe qytetarët ditë të kritikojnë betëm beturirat, por kush i hedhin ato beturirat? Qytetarët. Por, qytetarët në këtë kohë s'kanë mundësi të paguajnë, ose s'duan të paguajnë, ne apelojmë që duhet të paguajnë, që të mundet të largohen të gjitha mbeturirat dhe që të mundet qytetet të mbesin pasta. Faleminderit, zotri Merko, ishte knasi. Gjithsesi, faleminderit edhe juve dhe imi të hapur gjithmonë për ju dhe për gjithë tjetër.